Uzur pe ki, era cum vetëm bash se din 7 kum net gati, din 6 gjys kum net me nxjes atë. Thash hoj, çka ka ndodh? Ta a me thar, si më dal pe ki, se kum dizgjo, kan rrug për, nuk di s'kum pa kur gjesh, në kan godit edhe, kan nuk vedien. Nuk po di atë, kryet e kanë bërë operaci, kanë pronë 3 natë se kanë shtyi në operacion, dorën e djathtë kanë shtyi në gips. Këtu kanë me bërë masë botë ka këtu të kthyme, që të ka thyme, komën e shmajtë ka të lëndum që të të ankuë. Edhe unë e marr në nxjes, jam të fun telefon pak më mirë është. Ti e ke pa në spitala? Po bëjmë kone këtu në që kanë dojë, më shkuën për djeve, Prishtin deri, e kanë shtin 3 sahate në sahat operacionit, në 4 e kanë kryje operacionin, e tha dhe 2 sahat nuk i del pia, ta në esëm në pishpi gjeknina. Qështë gjendja ti? Valla e la, ta shumë, në mos e më konë për i bëngjesit, veç me djallë tina ma mirë, jem të full, tha, pak ma mirë është, pa dhim ka, ka shumë. Pas probleme ma herët me personat që këtë shoqë? Valla, në kalem ruhe, policia kanë marë, një në këmë të kanë marë fermatën, i ka dhëmë kjo fermatat, ekspresionat që janë ata për shemëll, edhe mund vetëm policia të gjamia, ato, dhe ashtë ata e kanë procedurë në polici. Po ma herët, sepse ata e ka përsi? Po që pëse? Se jenë tjetër që fatarika, se që të që njëna. Në të katunit? Po, po, i këtu këtë jam. Po, këtë nuk është moment shu që e tina vësë është ke edhe ato në spital, se me të këtë është vakti i gjumas që ta shë e gjysa oti. Edhe shë, kesh, për një mëm, nuk njëri maj bakun nuk ka pasë, njëri maj sinqert, nuk ka pasë. Nuk ka pasë, po, zotin dhe nuk ata që kam bukështu. Inshallah kjo ka sukses, që o të nashtë të vjen pak. Akën me dhije, po shtirësht, në ka o shtirësht. Kështë e ka një shtirësht. Shtë që me thamë, që me thamë. Të jalojnë në pokëris, të jalojnë në pokëris. Me pa marë pokëria, se kjo kalem ruhe, këna po bisit me ta, që shtu thapëm gacmojnë, me ta isë pesona që i kan shenue, përkërija s'ka marrë hapa, s'ka marrë hapa, edhe ka vërdi që kënë qërë. Ta shpepa me sy njëri kush, edhe vetë hoqë e spedin, se dorë pikerit, e kanë shkenë me kërën, e kanë nërunë që atë moment. A saj nuk pëdin që... Jo, su dalë pikerit, e ka këthy kërën me hitë gjamia, ditat shukun, kajtë, shumë, ato kanë do për shemëll 3-4 minuta pa hi vakti i jasis. Unë e më shku ato në gjatë moment, në shumë kënë ato ishim pa më ledhë. Jënë se na ditë kërë që s'ka na pa kërë gjanë e në krina që mësë, pa kënë të kërë ato qësë mësë, o shke pa mundë, mësë më kënë që du të kërë ato pa e pa të kërë. Po, një alojna, për kërë rastin, të zbarë, se vëllohi në kavarën.